kitën për herë të parë në dyert e shkollës, ishe ti ajo që na pritej krahapur. Kujdese për ne si të ishin fëmijët e tu. Ishe e sjellshme të na mësoje, edukoje për tu bërë të përgjegjshëm. Ishe ti ajo që na mësove ABC-n, ajo që me durim qëndronte mbi kokat tona, tek përpiqeshin të lexonin me shkruanin me duart tona të vogla. Jo vetëm gjatë 5 viteve që ne ishim nxënësit e tu, por edhe më vonë ti isha aty për ne, sa herë kishim nevojë. Unë nuk druesha të vija të flisja me ty, pasi e dija se ti kur nuk do më gjykoje, por do të më qëndroje pranë e do të më këshilloje si të shpret një nën me vajzën e saj. Do të më marrë malli, do të më mungoj pa funda i momenti ku futeshe në klasë e pyesje, si kam fëmijët, se këta janë fëmijët e mi. Sa do vite të kalojnë, në sytë e mi ti do mbetesh gjithë një ajo mësuesja me sytë të shëndritshëm, me flokë të kuqe e fytyrë të qetë. Sa herë më shfaqet imazhi yt, fjalët duket se humbasin në kohë hapësirë, e asaj që dua të shpreh, se njoh as krehun e as fundin. Ti mbetesh një ndër personat më të rëndësishëm, të cilët dinë të bëjnë për vete zemrën e një fëmije, që shumë shpejt do të dalë në jetë me një karakter të formuar. Kujtoj me mall gjithçka, do të më pungoj pafund zëriut i pasur tek shpjegonte mësimin si të ndiqte notat e një melodie magjike. Ti ishe si një prind për ne, sa herë ndjeja trishtim, të flisja me ty ishte i lartë më i mirë. Nuk e di si, por ti kuptoje të gjitha me një vështrim të vetëm. Shpesh, më duke si kur ishe aftë të ledzoje sytë tanë. Tek shoh këtë foto, ndi sytë më përloten, e lotët tek më lagin faqet më zënë kujtime të paharrueshme.